Juve keni pas, Juve keni pas ofertë? Po, pa tjetër. A, ju kam bo ofertë Juve? Ky është lag, Berisha kërkon në Grondukën. Jo, Grondukën, valla, do kërkon takim me Lahatës. S'ka si gjë të keqe, besoj do kërkoj edhe Basha. Edhe dialektik më? Jo, do kërkoj edhe Basha. Mos e kërkoj edhe Rama, mund të kërkoj edhe Rama. Politika e Aleancës? Mund të kërkoj të tre palët. A do mblesh ta vëroj këtë lloj analize që kjo është arsye pse po dëgjoj se shpreh deri tash. Po ti uaj e ka gjen që shpreh me shumë kujdes, kurse unë kam të kundërt që i them gjëra shumë troç. Ai është shumë i suksesshëm në politikë sa unë. Ndoshta kjo mund të jetë një gatë mesë e mia. Okej, unë gjykoj. Sa ata përdorin kalin. Nuk kanë hadhin këta se sa bashki do mori. Po kanë hallin e renditjes. Edhe unë besoj që kjo renditje do t'i japi moralisht një grupi apo një tjetëri shumë dorë për të posedu PD zyrtare në një të nesme të afërt. Për sa i përket rezultatit të zgjedhjeve, pavarësisht që thot Nazarku s'mund të bëjmë orakull, s'mund të parashikojmë, është e thjeshtë. PS-ja ka përballë dy grupe me dy kandidatura. Një grupi Berishës me disa lahat, një grupi Bashkës me disa lahat. E ka më thjesht ky kandidat i vetëm i PS-s me mund dytë për çfarë se sa një grup për Bashkët. Mund thuhet për, a mëse Bashkët i qenë, për ju ka mund. Nuk është rasti i zgjedhjeve parlamentare, pavarësisht se ato kanë problemet e vete me zgjedhjet bashkiake. Zgjedhjet bashkiake janë bashkim numrash, këtu ndahen numrat. Kështu që përderisa PS-ja në këtë gjendje pretendon të morë në Shkodrën, tenton. Do thotë që do të tentojë. Në gjendje normale së mërkur, në gjendje të një PD, sa do të dobët, për të bashkuar nuk e mërkur. Si pas me dimitim. Në këtë gjendje do të tentojë ta marrë, nështë edhe se merë, se një nga grupet mund tjetë më lartë se sa Rama. Kështu që përfundimisht, me dy fjalë, për mu përfitus do jetë Partia Socialiste, përveç faktit që thotë Aldrini makinës elektorale dhe e tjerë, ka përbani një kundështar të përçarë. Nga në tjetër, dy grupet nuk janë shumë të interesuar me morë bashkitë, sepse e dinë që fuqia do jetë shumë e dobët se sa ku janë bashkë, po janë të interesuar për renditje. Ai do renditet si për tjetit, natyrisht moralisht do ketë shumë atëherë mundësit posedojnë nesër për dëzyrtare.